Qëndrimi Beogradit e dim që nuk ka ndryshuar dhe ne vazhdim si kemi pas këto deklarata nga Vučići dhe nga politikanët e tjerë. Kështu që përshihet një trysni më e madhe bashkimit evropian dhe shtetet e bashkuarat e Amerikës, e kam thënë edhe disa herë më përpara për shkak të zhvillimeve geopolitike, luftës në Ukrainë, pastaj rritjes së ndikimit të Rusisë në disa vende të Evropës, po ashtu ne dim që Serbia është edhe aliati kryesor i Putinit në këtë rajon. Po shihet një trysni dhe ju kërkua nga tre lideret, Franca, Gjermania dhe Italia, ju kërkua që të bëjë njohjen e pavarësisë së Kosovës, mirë po kjo deklarat e Vučićit tregon se ose Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara duhet të ndryshojnë qasjen ndaj Serbisë, për ndryshe nuk besoj se do të kemi ndonjë zhvillim tutje, për shkak se ne pam që edhe Kurti lëshoj pep pak a shumë, dim që ndrimin e ti që ka pas për asociacionin dhe ta shtot se ndonë se nuk i pendetoje, se nuk do të shket kushtetutën e Kosovës, me gjithate ne kemi një gardishmëri të Kosovës që të nënshkruaj apo që të zbatoj këtë marveshje. Dakor, po porosit e liderve të Europës, edhe në takimin e 26 tetorit ishin të qarta. Asociacionin betet pikë kyçe. Kosova do duhet të nisë me njerë punën, por mbi çfarë baze? Ne ende nuk dim asgjë për modelin e asociacionit që i është propozuar zotit Kurti. E vetmja gjë që dim është fakti që ky model nuk shkel kushtetutën e Kosovës. Lajça ke përmendi edhe një herë që i qëndron parimeve të një asociacioni europian, edhe pse fjala e përdorur së fundmi është ajo moderne. Po, dhe më dhe të thuet për një self-government, dhe më dhe betë qeverisje, nuk u dhanë, dhe gjova të gjitha intervista që u dhanë, ka të dyja palet nuk po ipën si duket është kërkua nga përvashtusit e BE-s që tash për tash të mos ipën detajet të këtyre këti modeli evropian, nuk dihet, nuk po sqaron as Kosova, mirë po as Serbia. Serbia këm gull vetëm se ka kundërshtuar pikën ku, si që përmende dhe ti, nuk do të njo pavarësinë e Kosovës mirë dhe nuk do të lejoj andarësimin e Kosovës në UN.